Një sasi prej 15 ton kanabis sativa është kapur në dy operacione antidrog gjatë natës në Llakatun të Vlorës. Në operacion ka qenë vetë drejtori i policisë së shtetit Haki Çako. Sasia e drogës së gjetur është transportuar nga fshati Llakatun në ambientet e policisë së Vlorës. Policia e shtetit ka ndërmarrë që prej mesnatës një mega operacion antidrog në të gjithë vendin. Operacioni po zhvillohet në Vlorë, Tiranë, Kavaj, Përmet, Lezhë, Elbasan, Shkodër, Kruj, Kukës e të tjerë. Mbi 15 tonë lëndë narkotike kanabis sativa të sekuestruara në fshatin Llakatund, pas një operacioni masiv të nisur në orët e mbrëmjes së ditës së enjte dhe përfunduar në orët e para të mëngjesit të ditës së premte. Operacioni i kryer nga policia e Vlorës dhe mbështetur nga forcat e FNSH dhe në bashkëpunim me SCBA, lënda narkotike është sekuestruar dhe fshehur në tre banesa në zonën e fshatit Drithaz të zonës së Llakatundit. Ndërsa i pranishëm në operacion mësohet se ka qenë edhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Haki Çako. Rreth 150 forca policie janë përfshirë në këtë operacion masiv, ndërsa janë arrestuar 9 persona, dy prej të cilëve inspektor të policisë së Vlorës. Gjithashtu janë sekuestruar 5 armë zjarri Kalashnikov si dhe 4 automjete ML Benz, Mitsubishi, Jeep dhe furgon. Punonjësit e policisë së arrestuar janë shtetasit Avdyl Sinanaj me detyrë specialist në drejtorinë e policisë së qarkut të Vlorës dhe Lirim Lamaj, inspektor në drejtorinë e policisë së Vlorës, në banesën e të cilit janë gjetur bimë narkotike të mbjella, rreth 270 rranj. Ndërkohë, në pranga kanë përfunduar edhe 7 persona të tjerë banor të zonës së Llakatundit dhe kryesisht banor të fshatit Drithas. Mësohet se dy prej banesave ku gjet lënda narkotike ishin të pabanuara, ndërsa kontrolli i policisë ka vijuar edhe gjatë mëngjesit të ditës së premte. Si pasojë e kontrolleve të vijueshme, policia ka bërë të mundur që të gjejë edhe një tjetër sasi rreth 300 kg lëndë narkotike të braktisur në një rrua pran fshatit Drithas. Aksioni i policisë vjen edhe për të justifikuar të tjerë persona të implikuar në këtë ngjarje. Mësohet nga burimet e policisë se droga ishte bërë gati për t'u transferuar jashtë shtetit. Lëndë narkotike është sekuestruar edhe në Tiranë e Përmet. Operacionet vijojnë në disa qarqe.